Sot jemi në ditën e dytë intensive të punimeve për mbylljen e dëmit të caktuar nga çedimi i argjinaturës dhe pothuajse 75% të saj ne e kemi mbyllur me mjetet tona të bordit të kullimit dhe eskavatorët e ushtrisë që na janë ardhur në ndihmë dhe sot mendoj maksimumi në orët e mesnatës ne e kemi të përfunduar. Por duhet kuptojmë në emergjencë sepse nuk na premton koha që ne të nisim dhe të bëjmë studime. Neve në bazë të asistencës së inxhinierit të digave, por dhe të dambave dhe inxhinierëve të bordit të kullimit, dhe me prezencën e të gjithë stafeve të Ministrisë Bujqësisë nga ministri, drejtori i përgjithshëm i bordit dhe drejtori rajonal, por dhe specialistët tanë të lufjes bordit të kullimit, kemi studiuar duke marrë dhera, rër, fasme rër, duke marrë dhe mlete inerte për përforcimin nga ana e mbrapme e argjinaturës. E gjithë kjo bën të mundur që ne të asigurojmë këtë, por një gjë është e vërtet, me projektin e ri të qeverisë shqiptare për mbajtjen e të gjithë rregullimin e të gjithë argjinaturave në të gjithë territorin e Republikës, kanë përfshirë gjëra që argjinaturë do të jetë në projekte ristrukturimi. Nesër ne fillojmë shpërndarjen e ndihmave me paketa ushqimore dhe mbulesa batanie e tjera.